me 8 prill 2017 në Gladbruk të Zvicrës për herë të parë para publikut shqiptar dhe ati zvicran në shfaq premiera Bodrumi, regjisor Halil Budakova me skenar Adem Kicaj dhe me një aktrim të shkëlqyer të aktorit Edi Lushi, Qun Lajqi, Ilmi Hajzeri, Merita Budakova, Wilson Spaci, Anita Murici, Avni Lushtaku dhe të tjerë. Filmi ka zgjuar interesim të madh të shqiptarët pasi që trajton një temë shumë të ndjeshme në shoqërinë tonë, zhandri filmit dram, krim, aksion. Filmi prek temat të ndryshme duke përfshirë grupe kriminale të cilët në format të ndryshme ja kidnapojnë djalin një biznesmeni shqiptar. Televizioni Syri Blu ka marrë opinionin e shumicës prej protagonistëve, regjisorit, skenaristit dhe aktorëve, por edhe opinionin e një pjesë të pranishme. Të ndëruar shkues, ndodhemi këtu në restorantin Villa Miami në Gladburg të Cyriut, ku në çdo moment pritet të fillojë edhe premiera e filmit Bodrumi. Këtu afër me ndodhet pra edhe regjisori, aktori Halil Budakova dhe njashtu Hasan Lushi, aktor dhe producent i filmit. Përshëndetje. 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 Halila, mund të na thoni se cila është qëllimi i këtij filmi kështu, në përgjithësi me qenë se ende nuk e kemi përcjellur dhe nuk e dim se çfarë për çfarë bëhet fjalë saktësisht. Qëllimi i artistit, po lidhet me dy fjalë shumë shkurt, është gjithmonë për të krijuar diçka të bukur, për ta parë njerëzit. Ne kësaj radhe jemi mundu me bo një film së bashku me mikun, partnerin tim, si HH Kosova Film, unë dhe Hasan Lushi, normalisht edhe me bashkëpunëtore tjera, Ademin, Ilmien, gjithë Wilson Spasin, gjithë që ka kanë qenë rrëth neve, jemi mundu të bëjmë një film të bukur, një film me një temë të mirë, që ka dhe shumë segmente, ka shumë elemente filmit që janë të marru nga originali, dhe më dhonë. Po, filmi lejon atë bukurën e vetë e ka, sepse lejon që të regulohen gjonat edhe mënyrë se si që dojnë artistët. Kështu që imë mënu diçka me bëtë bukur dhe për mua është një knasi shumë e madhe që sonë të gjendëm në mesin e bashkëndetarëve tonë, në Zvicër, për mua është një nderë, një privilegjë shumë i madhe, jam shumë i knasur. Dhe më thonë një munduar të përshkruni një gjendje reale në këtë film, apo jo? Pa, çdo film e ka një piknisje. Bëhet prej një libri, prej një romani, prej një shkrimi, një skenari, po kësaj radhe ka dhe është i bazum edhe nga disa ngjarje të vërteta, është një dram aksion një film që e përfshin edhe jetën reale, po edhe jetën vulgare të njerëzit, sepse kur të rëmbet një fëmi, dush me nëzirë fëmi, ose fëmi u shkon. Kështu që jemi mundu të realizujmë në të mjërën tonë më të mirë të mundshme dhe besoj që kjo nuk do tjetë as filmi para si fundit, ne do të realizojmë prapë ne si HH Kosova Film, kështu që është një knaqësi e veçantë që sonë të ngjendëm në Zvicër, para gjithë shqiptarëve tonë, para gjithë mërgjimtarëve tonë, dhe po na përkrojnë siç po e shihni duke ju falendruar gjithë këtyre njerëzve që kanë ardhur me na përkrojnë, me na mbështet edhe me bëkë këtë eveniment sa më të madh dhe sa më të bukur. Ideja mendoj që juve ka qenë apo? Ideja ka qenë realizimi jon, ideja ka qenë domthonë një skenari, siç është bazuar prej Edison Xharëve të vërtetë, tash nuk po duam të zbulojmë më shumë, apo kupton? Sepse jemi ardhur me pa filmin dhe filmi flet vet. Po, patjetër. Patjetër. Zoti Lushi, ju keni pasur një rol në atë film, apo? Po. Po. Cili ka qenë roli juaj? Unë e kam luajt një biznesmen, shok i ngushtë i Alilit, edhe më ka pëlqyer roli shumë. Është mirë, ka qenë filmi im i parë që kam luajt. Mirë, ne nuk do të zbulojmë më shumë, pra ta përcjellim filmin dhe më vonë të shihemi prapë. Unë edhe ishta vesh me mund të lidh me Hasan Lushin. Ka qenë roli parë, Hasan Lushi ka 3 role kryesore, 2 filma internacional me italian dhe një film Bodrumi, po kjo ka qenë filmi parë. Për mu, më falni, unë nuk jam mësuar me folë pas shpinës. Befasia më e këndshme ka qenë Hasan Lushi dhe Ilmi Hajzeri. Janë dy aktorë që kanë luajt për herë të parë te një film, po kanë qenë të mrekullueshëm, më mirë se na kanë luajt. Kjo është një klasikë edhe kompleton një projekt. Janë artistë lindur. Faleminderit shumë, ju dëshirojmë shumë suksese dhe ne shihemi prapë. Faleminderit abi. Faleminderit shumë, shumë faleminderit.
Të ndëruar shikues, këtu afër me ndodhet edhe Adem Kicaj, regjisor, skenografist, aktor, tani më i njohur për ju. Përshëndetje zoti Kicaj. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Si yri blu. Zoti Kicaj, çfarë mund të na thoni për filmin Bodrumi, kështu në pika të shkurtra? Për filmin Bodrumi në pika të shkurtra, mua më thon, mirë se keni ardhur. Shiqoni filmin sonte tash fillon. Edhe un jam skenaristi. Kur gjithë s'po tham, kur kryet filmi, shiqojmë. Në regull pak ndoshta. Është një dramë familjare, është një krim, është një thriller. 8 vite kom punuar këtë skenar, e sa ja kom arritë qëllimit si skenarist edhe si aktor, do ta thoni ju edhe publiku. Roli ju e cili ka qenë në film? Roli është roli kryesor i prindit, kur mirët fëmiu nga bandat sërbe, kushti është miliona franga, edhe paraja që kënë punë, burë, djali vjen shpi. Një roli vështirë, po? Shumë i vështirë, shumë emocional. Por, sa ja ku marri i qëllimit... Shpresojmë që në realitet mos të ndodha as kujt. Inshallah kur. Zoti Kicaj, faleminderit shumë, ne nuk do të flasim shumë, sepse po presim me padurim sa shohim filmin. Respekt për juve, për televizion Siri Blu. Respekt stafit. Faleminderit, sukses. Faleminderit, faleminderit. Të ndëruar shkues, këtu afër me ndodhet edhe aktoria e mirënjohur që ju tani të gjithë e njihni pra, dhe Merita Budakova. Përshëndetje Merita. Përshëndetje. Merita, a mund të na thoni se cili ka qenë roli juaj në filmin e Bodrumi? Këtu unë e luaj një nan, një bashkëshorte, ku krahas problemeve që na ndodhin gjatë gjithë projektit, do të thonë gjatë gjithë filmit, ndjehem shumë e shqetësuar sepse kam të bëj me një burrë që është mjaft i vendosur për të arrit atë që ka e dëshiron. Edhe une normal si, jo si të gjitha gratë, po e kom një farë dileme, se a është ma mirë për shambull me vendos me shku, me kry detyrën e ti, mirë po në fund edhe une pajtona me bashortin edhe a i veqarin të përfundoj misionin e ti me sukses, gjë që më ka ba dhe mu mundi shumë krenare. Shorti i filmit është prap Halili, apo? Po, prap Halili. Si zakonisht, kemi kalu mirë gjirimeve, me thuja se kemi pas, normal, pengesa, nuk është ashtu letë si që duket në film. Mirë po, ja kemi dalë, beso ja kemi dalë me sukses. A me ndoni se keni përcjell një mesazh të mirë, apo me krejt këtë film që e keni bërë? Ma mërmendja që po, ma mërmendja që po. Besoj që mesazhi veç do të përcjellet të njerëzit në përgjësi, edhe pse është hera parë që përshfaqim filmin në Zvicër, besoj që ka më pas sukses edhe në vende tjera, mirë po mesazhi si mesazh, besoj që na ja kemi arrit me bartë të njerëzit tjerë. Merita, faleminderit shumë, po presim e padurim së të shohim filmin, ju dëshirojmë shumë sukses, faleminderit. Faleminderit edhe juve. Të ndëruar shkues, të ndodhet një aktor, Ilmi Ajzeri, i cili ka luajtur një rol negativ në film. Përshëndetje zoti Ajzeri. Përshëndetje dhe përshëndetje për televizionin Syri Blu, respekt, mirë se keni ardhur. Faleminderit. A mund të thoni cili ka qenë roli juaj në film? Roli im ka qenë kindapusi i fëmijut, ka qenë një rol shumë i vështirë, se të kindaposh sot një fëmijë ose të bësh një rol tillë është shumë e vështirë, po ky ka qenë, që them, t'ia lëm fajin skenaristit, regjisorit që më kanë detyruar me bëj këtë rol, po sa e kam arrit, ta lëm tash ta shohim filmin. Okej, po vështirësi derisa ke thon po pranoj këtë rol. Po, edhe rolet negative duhet dikush t'i luajë. Nuk kam pas se aktori nuk ka vështirësi. Aktori e bën rolin e madh, rol të vogël nuk ka, po aktor të vogël ka. Aktori e bën rolin vet. Unë kam punuar shumë me rolin, mendimin e skenaristit të madh Adem Kica. Po. Dhe a mund të thoni se si jeni ndjenjat e juve në atë film që kur e keni luajtur atë rol? A jeni ndjenjë keq? Shumë. Jashtë njerëzor se të kenë pas një fëmijë të lush me një fëmijë të mos jap t'ia fushë revolën në fyt, është shumë vështirë. Kto nuk e bën njeriu, po ka bërë vetë sarbe. Pak e që këptim. Ja lëmë shikuzve,
dallën vlerësimin. Faleminderit shumë. Edhe shpizën nga rasti tash përshëndes edhe regjisorin zoti Halil Budakovën, producentin ton Edi Lushin dhe gjithë stafin realizues të filmit. Me respekt për Syrin Blu. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë, ne dëshirojmë shumë suksese. Shumë faleminderit. Të nderuar motra dhe vëllezër, të nderuar artë dashës, mirë se keni ardhur sonte në film premierë Bodrum. I falenderoj nga zemra, më shumë në këtë zgjatje vetëm i falenderoj. Përfund do t'ju përshëndet i madhi regjisori Halil Budakov. Ju falenderoj shikim të këndshëm në film premierë. Shumë falënderoj.
të folë, po nështë ta keni të vërinë në 2 minuta, në të zuhë 1 minuta. Kisha qenë politikan, kisha posë një dhërë. Nërgjim darë të dashur, ne mendjet me shpirtit e kemi të kju. Falimderit që njërën nga Evropa, dhe nga keni votu, dhe keni dhërë besimit. Ne do të apusim Kosovën dhe strukturat euro-atlantike. Do të apim mendjet e reja punë. Do të zhvillojmë Kosovën. Jo, pa shashtë. Si jam një asë për jume, asë për ne. Këtë film e lidha me këtë fjalli politike, sepse këtë film e kemi realizu privat pa asë një cendë shtetë. I takon me supportu shtetit, apo jo? Andrej. Ne jemi një kompani e re, Kosova film, Du me fillu me përshëndetva, po posë më rëzitë se s'kam të qare, është ndeshme dhe moranshme. Unë e përshëndes partnerin tim të madhin Hasan Ljushi. Unë e përthem është madhin Hasan Ljushi, sepse edhe katuni ti është maj madhin Kosovë, edhe unikur e përshëndes shumë. Sonte, të nërë mishë në dashamirë në nga shtetë të tjera, ajo është i modë e vitëson spoqi, kolegu im, liku im, artistë të modë. Nuk kam qare pa i përshëndetë si Hasan Ljushin, si vitëson spoqi, në kësa burat në lajë të qenë mesin e juj, me shumë respekt, e përshëndesë të modën qëllat, Sadriaj. E përshëndes Bajra Bluze, Akir Ceraj, dhe mos të arrejtë në temës të tani në mërëtës, të me disha më mëndonë, e përshëndes artistën e modën Merita Budakova, e shumë të grafit për të në asamri, e për Budakovën, me në gjerë në shumë projekteve të mija, e ta më përshëndes dhe mjekë edhe shumë. Une, du me përshëndet, kolegun tim të madhin Adem Kife që punu në batë në batë në të qimë. E përshëndes, i mija i zere, kalim i shumirë, me mija në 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 shumë të qimë. Rote në të modë, në fakti në se paharoj të kemë, Katrin Votre e përshëndes, aktorin nga Zvita, në keqe, partilin tim, Si që i bëtë në këllim filmit, dy trailerat filmave kemi punu në kompania jonë, dy filma në të produksem dhe italian, është Virus dhe Macbeth dhe Shakespeare. Shpejt do t'vi në ata filma, shpesojmë t'i këna gjëmë për qita kene bërë të Evropës, mos me ndoni që jemi ma dëtë që Evropa, jemi ma pagjimu se Evropa. S'kisha do kështë zotë ma shumë e shumë një 14 prezident të shtetit, a mo mu vetë me shumë. Pasha zote në madhë, nuk ishtë të puna që të qërës në tërë. Orë gjymnat, nësë me avancu artistin, sepse nëse kemi këtu nga kontrolata jonë që të përshëndes, ata e di që ambasadori maj mirë i në shtetit është filmi, sepse muzika nuk ka film, piktura nuk ka film, që ka gëmi. Po, filmi ka piktur, filmi ka skenar, filmi ka muzik, filmi të shtatë artë, që ne mësojnë në akademi i fundë në gjepë zove. Ta përkërëm filmin, sepse me filmin para zove nga francezit, nga zvitranit, nga amerikanit, nuk jemi diqka ma pakni. Tua ta përshëndes edhe pronarën e restoranit Zotrim Domi, që ne mundëzaj sonde. Nuk kam pasësh, a thonë përshëndet e konzulat në Kosovës. E përshëndet e konzulat në Kosovës, me shumë respekt, me shumë respekt, po konzulat në Kosovës, kam respekt më për da politikë do preja shumë thonë që dhe isha mëzdovës. Unë se kam vasë një bajt, unë jam shumë i knozëm që jam nga pati në mëse unë mërbani mes në ju, po jam shumë i ndërëm, nuk po ata qare pa i përshëndet këta burra të qatë, sepse për këtyre burrave pa mamër bukë po hapë, këta burra kam punu po punoj, këta burra kam investu të unë, unë e tutë në donë qërbimin tim matë mire nga zemra dhe nga sinceritetin. Në grandoj me jetë,
kur njetë se ka mashtru asë njeri, pas shpinës klasi njerëzit, nuk do t'ja mashtruj kur. Pasha Zotin e madhë që dhimi e mesh mi marë një Oscar dhe mi aqur Shqipëris të mame. Tjeni të piti. Kam njerë shumë që këtë ndak të, dhe këtë vëdimen të këtë madhështu, që ardhjën dhe juj, kjo është një ndeni madhë për neve, unë e kam shfa shtima që dhe vitën zvistën, po asë njerë është këtë masë jo, po në një mund njerëzit, dhe kur dojnë njerëzit, po atë gjithë. Na e kemi dhe një projekt luftës një temi të madhë, jemi të mundur me gjithë dhe artistri, nga Europa, nga Zbisa, Gjermania, nga qdo shtetë, jemi të mundur me gjithë dhe sponsor, dhe aksioner, që të bomi së bashkë, dhe se e nëmë barën vetëm këve Kosovës, o të jemi gjithë një, jemi shqiptarë, po shqiptarë jemi së një të shkuja, në një pasaportët, po shqiptarë jemi, në një shtetësinë zbisarën, po shqiptarë jemi. Ju falënderoj shumë. Ju falënderoj. Fali më të goa, fali më të marun të gëtë, se të të që është shtimë në vajtë njësë, për përshëndes, që stafi ka rezu, gjithë ekipin, ka që një punë në mundim, që në për një lakim i dojnë. Më falë beri shumë. Të ndërruar shkues, pra këtu afërmeje tani ndodhët edhe personi cili ka pa live ato skena, personi cili me shumë mund e ka bëhat film, pra Adem Kicaj. Zoti Kicaj, a mund nga thoni tani për shtypje tuaja, cila qenë emocionet tuaja pas shfaqjes e premierës filmit Bodrumi? Po, ju falënderit mas pari juve, të vesyri blu, për këtë respekt që ne kene bërë ne në premierë, nga zemër ju falënderoj. Une, sa i për këtë filmit, unë isha skenaristin këtë film. Skenari është si kur fëmiu, kur e pret një familje, fëmiu në me lindë. Edhe sante, edhe kë fëmi lindi, premiera ishte. Unë ishte i emocionuar, sepse, me të vërtet, unë si skenarist, edhe, që isha edhe në rol kryesor, isha mjaft shumë i knaqur. Pse isha i knaqur? Mas shumë di isha i knaqur se kisha shumë shikus. Sala ishte përplot, nuk i zuri njerëzit. Në premierën e filmit Bodrumi, në regjinë Alil Budakovës, të respektuarin tim, që porë edhe që i përshëndes nga zemra dhe gjithë aktorët të cilit ishin si cili maj mjëzë e shoqë. Zoti Kicaj, ju keni bot dipun këtë film, edhe skenografin, po njëkosisht edhe keni aktruar në film, sa ka qenë e vështirë për ju? Po skenarin, unë e kom punu 9 vite, 9 vjetë kom punu në këtë skenar, me dramaturgji, me gjitha elementet të cilat i përkasin dramaturgjis. Edhe në nonën tjetër kam punu në rol. Nuk është letë në dy pozicione me qenë, se cilin e këmë bërë ma mirë, e thot kineasti, e thot publiku, por besoj që dyja ti këmë bërë mirë. Keni qenë gozha agresiv në film, a jeni kështu edhe njëtën e përdishme? Ja, të lutëm, une kam qenë Bushati. Unë njëtë për diqëm jam Adem Kicaj, ja kjo që jam, e kurse aktori është, figura aktorit është sikur një gjakete mirë, ku të rinë trupë. Unë në mëngjes, ku shkojnë teatrë, e la Adem Kicën shpi, dhe e marë personajin. Unë këtu kam qenë Bushat, Bushati ka qenë i tilë, ja kanë morë djallin, nuk është letë me ta morë. Banda të sërbet djallin, isha e ashë për nervoziteti, pa gjumësia, tratia, krimi, gjitha dalaveret që egzistonin të një korupcion ishin mrena të unë. Por... Keni mendu që keni të pru pak me Dardanin? Po, jo. Lojaliteti unë këtu në pytje. Burat kërës jënë të vërndosur. Këtu e kom tërguat karakterin që është njeri ju lojal. Se Descartes thot, një filozof, asë gjë nuk duhet mirë si e vërtet, po që nuk e shofim me dy sytë tanë. Une se kom panë me sytë e mi, por njerëzit që kam kanë ofru, thashe theme, edhe kam tonë Dardani të ka bërë. Por Dardani ma kthejmet mirë, e rezikoj jetën, e shtini një gruën me në nëshkru për djalin tim. Edhe këtu, i tha, o burë, deshta me të në tokës, qeli o i tokë, du se du me inë varë,
se s'po muj me e pa Dardonin me sy. Pe turbi. Kjo është ajo që e tha Dardonin në fillim se do të vjen koha që do të vjen turbi shikosh. Kjo është. Edhe me thon drejtën nuk është nuk ishte roli lehtë. Beson. Ka pas shumë emocion, ka pas dramë, pesa ka pas dikadë satir, edhe komedi. Po ato satira kanë qenë sarkazma shumë reale. Në këtë film. Prandaj që se sa ja ku më arritë qëllimit filmi të ta ketë rukëtimin e vetë repriza tash në për Evropë. Zotë Kica, edhe një pyqe kështu, mbi financat e filmit, sepse dëgjuam edhe Zotri Budakova në një fjallim atje tha se nuk keni pasur përkrajtjet institucionale. A mund të në thëni se a keni kërkuar nga institucionet që t'ju financojnë për këtë film? Halil Budakova, prej se është bërë pioneri filmit, është pioneri filmit, është kurban i këti zhandri, aksion. Kurë nuk ka pas përkraje për shtetit Kosovës. Une këmë shku prej Zvicrës, të nderuarin i madhë në atë qerdët Kosovës, të Halil Budakova. Po krejt në kanë i mund donatorët, se për shtetë Kosovës, asin një film nuk ishë sot, asin kino, po asë në sirtarët e kinematografisë. Cëla është përgjigja e tyre? Po, a disi është muna, sepse ata disi jënë gjumë. Ata është një klap e tyre, thënë Kosova Film, një fondacion që ndajnë ata, jam ndajnë njerëzit të vetë, të nepotizmë ka atje, jam ndajnë atyre që nuk kanë lidhi me film, apo jënë një 6-7 vetë, e marë një film në vjetë, edhe të në që. Nëse guzojmë edhe me thonë, nështë ta budgeti shpërndat atje ku janë antivlerat, sësa atje ku janë vlerat? Jo, ku janë vlerat, vlera është Halili. Po, me thonë drejtën që qyrë zotit, që kur juve, ju i një televizion që donatorit për namojnë, që ashtu dhe neve, se me prit të vesyri blu, edhe Prishtetit, edhe Halil Budakova, edhe Demkica, i shala bojnë ma mirë. Po, po ja bojmë një apel, o bura, bani ma mirë, qoj qeverin kom, një moni këti djali, një moni këti një artistav, një moni këti televizioni, sepse shqip për flasmi, shqip për këndërmojmë. Vash zoti që institucionet tona të vetë disohen edhe vërtet të investohet ati ku ja vlenë. Une, më falë, ishte pak i vrashmë, do shta, po ishte në real, konkret. Une falenderoj edhe konzullin Islam Smajun, e shumë të tjerë që ishte institucionet sa në të këtu, po besoj që kom më bërë edhe më njërë tashtë, sepse po vinë edhe atje njerëzit e duhet të artit në institucionet, ma me armendja që do të akthejnë pak bigën edhe kneka, ka profesionistat. Qdo gjanë kohë e këthën vendin e vërë? Pa tjetër. Po me veç me punu duhet. Pun. Dhe kica, cila qenë planet tuaj në të ardhme? Po planet e mija unë punoj veç këtu në teatrën e Zvicrës, në produksionet ndryshme. Unë e kam plan të ashtë që jënë disa 2-3 kinofilma tjerë, po e zbi përpara, me Alilin prap projektet tjera. Po shqyqojmë. Dhe kica, falemderit shumë dhe ju dëshirojmë shumë sukseset në të ardhme. Respekt dhe juve shumë, ju falemderit për punën që e po e bëni, që po në përcini budo që jemi ne. Faleminderit. Respekt. Të nderuar shikues, këtu pranë me ndodhet edhe aktoria që ka luajtur një rol shumë të mrekullueshëm në filmin Bodrumi. Përshëndetje, zë. Përshëndetje, juve. A mund të në thoni cilët janë përshtypjet tuaja pasi ndoqëm këtu filmin me një publik? Me të thënë vërtetën, vetë pjesë marja e njerëzve, e mërgjimtarve që janë këtu, më bënd të ndihem jashtë zakonisht mirë. Kjo të regon që ne prapë kemë qëka të japim popullit tonë, pa ta gjithë mu në këthejnë me ndërim. Kjo shumë e madhe. Përkraja është një pikë e rëndësishme. Përkraja, po mëndaj, e njerëzve, vetëm, vetë prezintë, aty në është përkraja e madhe. Edhe në këto minuta që pisho që kanë qenë të knaqër, me punën tonë, kjo tjep vëllnet me punu edhe matu tje, me dhonë atë që nashtan këtë film se ke dhonë, me dhonë shumë atepër. Kjo është aja që neve artistve më përgjësi në monë gjallë. Se filmi është për të pa, dikush është edhe knaqët, aja është për ne vërtit knaqësi. Cëla që në planet e ju e në tardhëm? Këtë vit
është një projekt i jashtëzakonisht i madh, i cili në të cilin janë në përgatitje, zgjedhja aktorëve është bërë pjesërisht, edhe skenari edhe shumë punë janë bërë. Ka fundi vitit fillojnë xhirimet, është filmi Birth of Prince, që do të jetë vërtet një film jashtëzakonisht i bukur. A mund të zbuloni pak për çka bëhet fjalë? Është një ngjarje shumë e madhe e popullit ton. Ka art shumë, ma te për protagonisti është artist, do më thonë ai roli kryesor që luat, e lejmë surprizë se është një projekt jashtëzakonisht i mirë. Edhe besoj që ka fund në vitit fillojnë gjirimet edhe jam shumë e lumëtun që jam pjesë ati projekti. Faleminderit shumë, një dëshirojmë shumë suksesën të ardhme. Faleminderit juve, ju përshëndes juve, si televizion, suksesën punë dhe të gjithë të pranishme. Faleminderit shumë. Tu afrmen do të Wilson Spaçi, pra një aktor i cili ka luajtur një ndër rolet kryesore të filmit. Përshëndetje zotër Spaçi. Përshëndetje. Zotër Spaçi, a mund të na thoni se cili ka qenë roli juaj në film? Kam luajtur rolin e Müllerit, polic zviceran. Jam mundu me thy pak dialektin, se unë vetë jetoj në Stuttgart, në Gjermani. Besoj si do të shini edhe vetë. Sporit është atë që përgëzoj edhe ju për televizorin e ju i syri, vje mirë që suksese, ma shkurt, vje mirë që keni arrit këtu me diaspor, me fillu kështu t'il, diçka është një gjohë shumë e mirë. Faleminderit shumë, po tani, më gjithë se ju po thoni se jetoni në Gjermania, që edhe dialekti zviceran është pak sa i vështirë, sa keni mund të adaptojnë në atë dialekt. Jem unu në temen, sa ku mujtë, po e kem fillu kështu me hoktoj, që si thojnë ta Gjerman, po besoj si e kem arrit ata shka. Êshtë bashkëpunimi parë që i bëni me Halil Budakova? Jo, me Halil Budakova bashkëpunoj dykun 18 seriali i kem bë, bashkë epizoda, do më thonë dhe filma i treti film që tash për momentin. Qka presni nga ki film? Qka do të presim? Sukses, ma shkërt ta shofim, këta në tjerte, është, kur ta shofish vite të përparshëm, si kem fillu, se si të punojmë, besoj si gjithë një ma mirë, jemi të punu, jemi të mundu, ma mërmenë që të bëhat mirë. Dhe ne po presim me padurim që ta shojmë shfaqin e filmit. Faleminderit shumë dhe dëshirojmë shumë sukses. Me ndërë qofsh, faleminderit të pjush. Të ndërruar shkues, ndodhëm edhe më tej në Gladburg të Cyriut këto, posa ka përfunduar premiera e filmit Bodrumi këto, afërbej ndodhë dhe aktoria që pa më herët në film. Përshëndetje. Përshëndetje. Mund në thoni cilat që janë përshtypjet tuaja mbas e pa më filmin këto me një publik kështu? Qëfar të janë përshtypjet janë shumë të mira, emocionuse në fakt, filmin për që u shumë, do më thonë, so është realizimi këtë filmit, do më thonë e pa me sot këto, që ke premiera, edhe më duk shumë mirë, edhe besoj që krejtë shiku se pritën shumë mirë në këtë film. Ka qenë vërdet një atmosferë shumë e mirë dhe është hera e parë ju që bashkëpunoni me Halil Budakovën? Po, është hera e parë, në fakt unë jam e FTP, do më thonë, të regjisori Adem Kicaj, edhe për mes regjisorit Adem Kicaj, do më thonë, të një kom bashkëpunu edhe me Halilin. Si e lërëso një bashkëpunimin me Halilin? Mirë shumë, normal, bashkimi shqiptarëve, ku më së konë mirë. Dhe keni ndo një projekt të arshëm? Po, do më thonë, saj përket të atrit po, jemi tu bashkë të e përgadi, do më thonë, një satir nga regjisori vetë Adem Kicaj, edhe tash prite që tash kur do të shfaqet nuk e di, datën vetëm që pritet, së shpejti. Faleminderit shumë dhe dëshirojmë shumë sukses. Faleminderit shumë edhe për juve. Të ndërruar shkues, të afërmë e ndohë të zotri Latifi, përshëndetje zotri Latifi. Përshëndetje dhe për ju televizionin të Syri Blu, stafin e televizionit dhe gjithë shikust e televizionit. Latifi, posa ka përfunduar dhe premiera e filmit Bodrumi, a mund në thoni cilat janë përshtypje tuaj? Po, unë hera parë që përcolla këtë film, më le përshtypje të jetë zakonisht me një përgatitje e mirë si nga regjisori, po ashtu edhe nga skenari i bëm. Uroj që edhe në të ardhme të kemi kësi paracitje tila, për arsye se kemi shumë nevojë edhe si bashkëdhëtar, kultura do të është një ndër ambasadorët më të mirë që mund të reklamohet në përëndim, po dhe tek shtetet e tjera. Edhe këta aktorët që kanë luajtë do të vërtet ishin të gjithë nivel, uroj që sa ma shumë të kemë filmat e tillë dhe të pasqyrojnë, do thotë,
rolet të ndryshme, temat të ndryshme që shumë, mendoj se shumë ka Kosova dhe në përgjithësi Shqiptaria. Çka mendoni, a duhen institucionet e shtetit të investojnë në një projekt të tilla, për shembull siç pam këtë fjalë? Jo pse duhet, po është më së domosdoshme që institucionet, sidomos Ministria e Kulturës, të investojë, të ndajë mjete për mbështetjen e këtyre aktorëve, po edhe të institucioneve të kulturës që përfaqësojnë kulturën shqiptare në përgjithësi. Vërtet është më së domosdoshme dhe është imediate, më thënë. Alternativi, çka mendoni ju, pse nuk kanë përkrahje institucionale? Unë nuk kam një ori që sot mora vesh që nuk kanë edhe këta përkraje, po mendoj që duhet gjenë mënyra dhe rrugës që të përkrahen këto projekte që vërtet janë në favor dhe në dobi të kulturës tonë përgjithësi. Dhe mendoj se duhet pa tjetër që gjen rrugë dhe mënyra që të ndihmohen si filmi, po edhe njerëz të kulturës. Është vërtet mëkat që të mos përkrahen nga institucionet, por... Vërtet shprej keqe ardhje, po pa përkrajen e kulturës ne nuk mund të shkojmë tutje. Vërtet kemi njerëz, kemi potencial si nga kultura, por edhe në përgjithësi që ka nevoj për një mbështetje. Mendoj se pa tjetër që duhet të krijojnë edhe fonde për një mbështetje të tillë, edhe pse janë iniciativa private këto, por duhet gjenë rrugë institucionet që të mbështesin këto projekte dhe institucionet nga kulturën përgjithësi. Zotë, ju falenderoj shumë dhe shumë sukses. Mirë qofshi, sukses edhe për juve dhe gjithë stafin e televizionit Qyri Blu. Të nderuar shkues, po afër me ndodhet edhe shefi i konsulatës tonë në Qyri, zotri Islam Spaju. Përshëndetje, zotri Spaju. Përshëndetje. A mund na thoni cilat janë përshtypjet tuaja mbi filmin që pam tani? Po ishte një film që na pëlqeu të gjithëve sepse kishte një dinamik artistike, dinamik kishte vetë tema, pasi që ngjarjet u zhvilluan në Zvicër dhe në Kosovë, ku diaspora jonë që jeton këtu pati rastin të përjetoj për një moment një lidhje emocionale me zhvillimet e fundit edhe në biznis, edhe në politik, edhe në art. Ishte një krimtari e bukur për gjithë ne dhe shpresojmë që në një mënyrë të vazhdojmë edhe me filma tjerë, kështu në kooperacion midis artistëve, investitorëve të ndryshme, gjithsesi firmave shqiptare, po edhe subvencioneve që jep shteti i Kosovës. Artistat më sa pam ne definitivisht motivuar për të bërë projekte të tilla. Mirë po, me sa kuptum ne, sepse mungojnë përkraje institucionale. A mendoni se një projekt i tillë duhet përkrahet nga institucionet e shtetit? Unë mendoj që projekte të tilla duhet përkrahen, sepse është interesi përgjithshëm nacional për promovimin e vendit dhe kultura filmi është një nga mënyrat më të bukura të promovimit të jashtëm të vendit. Mirë po, ne duhet të jemi edhe të vetëdijshëm për mundësitë ekonomike që i ka vendi, na kemi sfida financiare në gjitha fushat, tash së fundi duhet edhe një sfidë të madhe ta plotësojmë në financa, në plan financiar, domethënë të krijojmë ushtri dhe ajo kushton. Prandaj, sado që përshëndesat idenë për me ndihmue artin, filmin, njëkohësisht duhet me qenë edhe të vetëdijshëm që nuk kanë edhe kushtet as favorshëm sa janë nevoja të mëdha për film. Zyspe, ju në mendoj që arti kultura është pjesë një poplë dhe ja vlen të investohet pak. Gjithsesi pa tjetër, pikrisht për këtë arsye thashë ne në një mënyrë që jetojmë edhe jashtë, që merrem me veprimtari diplomatike, këtë ndihmëri e kemi më të madhe sepse vërejmë se filmi dhe piktura, skulptura, artët me një fjalë janë ndoshta format më të mira të depërtimit diplomatik, kështu debut të një vendi në çarqe të ndryshme përmes kulturës, çarqeve kulturore deri te elitat politike. Do të thoj, cili është mesazhi juaj për në fund për gjithë mërgjimtarët? Mbas një momenti kur përjetuam këtë çast të kështu kaq bukur, pas përfundimit të këtij filmi, natyrisht njeriu ka dhe emocione dhe reflekton edhe si pjestari i diasporës, si komunitetit diasporës, ndoj që më rënda mundësive që kemë ne duhet të ndimojmë, të subvencionojmë veprimtarit ose veprat e përbashta që kryon mes diasporës dhe
çarçeve kulturore në Kosovë, sepse të dyja e plotësojmë në një tjetën, të dyja e bëjmë me qenë një, me qenë unikate edhe në film, edhe në kulturë. Dhe s'pa ju, falemderit shumë dhe dëshërëm shumë sukses. Edhe ju i roj sukses. Nova të ndërrua shikues, falemderit sa këtu pra njërëzit po diskutojnë një filmin, osa mbaroj edhe premjera e filmin po drumi. Ne kemi këtu marrë dhe një shikues, të pjesim për cilët janë përshtypjet e ti për filmin. Po, unë jam Adnan Imeri, për ndryshe njërën nga drejtues të Fondit Humanitar për Kosovë Lindore. Halil Budakova, si gjithë njërën nga soli një film të ri, një diqka të re, ishte shumë interesante. Dhe kjo është diçka që po pasionon jetën, premiera filmi këtu po pasionon sa të kujtoj jetën kulturore këtu në Zicë. Kanë, çka do të kishit veçuar diçka special nga ky film që do t'ju mbetet shumë kujtesën të vërtetë? Po, stili i Halil Budakovës është ky, do të thotë realiteti i jetës shqiptarëve, do të thotë para luftës ndërlidhet me tashmën. Kjo është realiteti shqiptar, si atje në Kosovë, si këtu në Zicër. Do të mos ndodhin ende gjëra të tilla? Po, kjo është mas e vërtet. Bisedova me Halilin më herët, ai është ka përgatitur diçka shumë më të madhe dhe ne do të mundohemi ta mbështesim. Faleminderit shumë, dëshirojmë shumë suksese. Faleminderit juve, falenderoj TV Syri Blu që në këto evenimente gjithnjë është e para. Patjetër, gjithmonë në shërbim të vetë. Faleminderit. Përshëndetje zotri. Përshëndetje, unë quhem Bajram Mulej. Për cilla filmin me vëmendje, për cilla ishte një film, me vërtet një film i rangut të filmave që kanë me renome të larta. Unë e përgëzoj Halil Budakovën, Hasan Tofën, me këtë stafin e tyre, me të vërtet e kom një vetën mija sonët në këtë film edhe ka qenë një film me të vërtet i mirë dhe ishte edhe një shaj falenderimi edhe për policinë zvicërane aty, edhe ajo ishte një mrekullije, mrekullive. Pra, vazhdojnë i populli, do t'im shtetë, të vazhdojnë edhe ma tutje me filmat tjerë, presim shumë prej Halilit edhe Hasan Tofës apo Hasan Ljushit. A mund në thoni ndë një pjesë të filmit që dhe që mbetët gjatë shtu në kujtesën të uaj, cila ishte? Ajo mbetët që gjithë filmi ishte i fokusum rrëth këndapimit ati qunit edhe e majnë manë si sot që atë këndapimin e djallit Begjet Salahut edhe me dëvërtet e kom pa shumë emocione, kom pa edhe është një film me të vërtet muna mi thonë edhe një film me ndjenja dhe me emocione, se me të vërtet nuk është e letë t'i këndapohet diku i thmiu, t'i këndapohet. Oshtë për t'u admiru, është këj film shumë me vlerat larta. Vë zoti mos të ndodhë kërkuj, sepse është vërtet e randë. Unë ju falenderoj shumë për intervistën dhe dëshiroj shumë. Falenderit edhe juve, suksese Halil, suksese Edi. Të ndërruar shikues, këtu pranë me ndodhen edhe dy aktorët e filmit tani shumë të njohur Plumbi i fundit. Dyshi, përshëndetje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti Kazimi, a mund të na thoni se cilat janë përshtypjet tuaja mbi filmin që pa më herët? Was ist das Highlight gsi vom dem Film von heute Abend? Also ist sehr gut gewesen. Ich war der erste Film, vor allem Edi kenne ich lang, oder? Und der hat auch das erste Mal mitgespielt und super, kann ich sagen, ist einfach super. Filmi ja kam schon mit mir, dhe me Edi njemi si partner, dhe shok, njemi se gjithë moti, dhe për filmin e parë, për Edi, na kon perfekt. Cëla është skena, një pjesë e filmi që do që mbetët në kujtesë, që ju ka dukur juve, shumë interesant. Was ist das Interessanteste an diesem Film, mit diesen Szenen? Also was interessant ist vom Anfang von Kosovo nach einem Kind aus Kaiserknau in der Schweiz, aus Drama, aus Action, würde ich sagen, ja. Das war gut.
Interesant a kanë, si përqem a kanë gjithë Evropën, në Kosovë, në Zvicër, kretë, si e kanë kidnapnu atë fëmijën, kretë atë qëta. Dhe, pas filmit, Plumbi i fundit, dyshja, apo jo, keni bërë dy filma tjerë, cilat janë ato? Nach film Plumbi i fundit 2, veli filme eshë në këmakë, 2 filme eshë në këmakë. Bendejar, han i këmakë, name hajs Bendejar, meine Liebe ist bei mir, und Das zweite nach dem Wendejahr nur dich, only you. Only you. Ja. Ka bua dy filme mas Plumbi fundit, Wendejahr, quhet njani, edhe Only You. Është një angleski film, ku është ky si boss aty, si boss i mafiave, kretve, si e për. Also, vorher denn sind so 8 Kinofilme habe ich gemacht. Gesamt 10 Kinofilme habe ich gemacht. Për mi 10 filme ka bua deri tash. Dhe, cilat janë projektet e juaja në të ardhmen? Ti nekshte projekte për unës, vë komët jetë. Për unës? Ja. Also, nekshte projekt am 27. Mai im Stadthalle Olten, të hi Story 5 komët. Ja. Und schon, gestern sind Ticket schon acho und das Ticket, schon Ticket Corner oder Ticket, Z-Ticket ja. wird laufen und ich würde sagen, am 27. Mai nicht vergessen, nicht verpassen und VIP-Ticket reservieren schon jetzt, sonst geht es nicht viel. Okay. Bashkë kemi me Dilushin 27 maj një turnir në boks edhe në kickbox në Olten. Tiketat janë dalme, kret luftëtare qiptare si janë më të mirë në kret botën, vinë atë edhe boksojnë për kampion vëvëtnor, për kampion Evropë, kret i kemi atë. VIP tiketat i kemi kret, veç rëmune me në rezervu. Faleminderit shumë, dëshirojmë shumë suksese, tani edhe një pyetje për ju, më intereson edhe mendimi juaj mbi filmin që ndoqëm më herët Bodrumi. Filmi Bodrumi ja ka fenomenal, edhe për Edin kështu sukses, për edhe ta dy filme tjerë si ka bo si i pa më sonte në reklam, për shëndes edhe unë, faleminderit. Faleminderit shumë dhe dëshiroj shumë sukses në darëma. Shumë i faleminderit, am 27. Maj të History, një të vergesën, një të vërbasën. Shumë i faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje, zotri. Përshëndetje dhe juve. A mund të thoni se dhe që janë përshtypje tuaja për filmin? Përshtypjet e mija për këse filmi është shumë emocion, sepse aty është me vje vlo jem, unë jam Jose Vila, aty ka si aktor është vlo jem, Adrian Vila, a që i ka të të vazhën këtu, SSR. Shumë emocion, interesant, sepse e po vlo në temë me një fjallë në film, se parë në njëtën teme këtu. Shumë emocion, interesant. A më kur halal se kam që kur e pashtë që vlovën që jenë tim të vlovën që më diqë, që dhivë... A më në dhoni se sa është e vështirë me po vlovën një rol t'ilë të e lujtë? Shumë shti se unë di që najna shqiptar, me bo për shkije, kundët e masanej dhe... Emocion, am interesant, është eksperiencë jetës interesant, am emocion. Cëla është kena emocionale kështu që ju ka lënë për shtypje të shkazë, ose që ka mbet në memorien të guaj? Po, të tonat, Halil Budakova, Enver Pet... Po, Wilson Spaci, Tezoku jem... Të tonat Spaci, e interesant, am u jëmë me të di që i kam vlonë si... që ka marrë me një vjallë si sfaqe, aty vlojë, ma te më ka piklu vlojë, atër normal të zoku jem e tjerë këtë aktorët, interesant shumë. I thu vlojë që ta pastroj mirë të atë unë këto, a? A, po, pa tjetë, jo nuk e ka, jo ka vizvizatim grash, asë i e. Faleminderit shumë. Po e përshëndet që do të mirë i shala, sukses për këtë film e që do të mirë i shala të tonëve. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. Mund të në thoni përshtypje tuaja mbi filmin? Po, ishim shumë të kënaqur, me të vërtetë filmi është shumë i mirë, i përgatitur shumë mirë, kam një respekt të veçantë, personalisht për Halilin edhe për Ademin, i njo, personalisht, respekt edhe është kënaqësi që i kemi në mesin tonë. Faleminderit. Mund të në thoni përshtypje tuaja të parë të filmit? Po, përshtypjet të mia janë gjëra zakonisht pozitive. Ka përshkru një gjaje që në vërtet ka ndodhë kënë gjaje kështu, edhe që këmë duke që ja kanë arritë cilimit. Mendoni se ndodhën ende gjana tila? Po, sot mendoj jo, se kanë kalua shumë vitet që ka ndodhë kjo, po edhe shpresoj që mos të ndodhë. Dhe
A mund të thoni çka do të kishit veçuar, diçka speciale kështu që do të mbetet në memorien tuaj nga gjithë ky film që e bëm? Është bashkëpunimi. Bashkëpunimi në mes së Kosovës së Zvicrës, edhe e kanë kalkuluar mirë, do të thonë e kanë optimuar mirë çdo skenë mund të kapëlqyë. Jashtëzakonisht mirë. A mund të thoni cilat janë përshtypjet tuaja për filmin që e pamdet? Emocionet e bojnë vetën. Përshtypjet janë jashtëzakonisht të mëdha. Po është e papranueshme në logjik, vetëm njerëz të mëdhaj, njerëz të tillë mund ta bëjnë një vepër të tillë, siç e ka bërë Alil Budakova me stafin e tij. Andaj përzemërsisht e falenderoj për këtë vepër madhështore që e ka bërë. E që në i qeli sytë ndoshta për herë të parë në diaspor, më në film t'ilë. Shë shumë e vërtet. Dhe, a mund në thoni ndo një pjesë nga filmin, ndo një skenë që ju kam betë në kujtesën të uaj kështu? Pa, mund në më thonë, gjitha mirë, po si do mos, kë Ademi, Adem Kica, lunë jashtëzakonisht, ndoshta, i pa, zdi që është me u shprej, dhe më thonë është, e ka të rguva, jo s'ken mjetë parasysh të në kohën se e ka lujtë rolin ashtu të mënë si shlypët. Falem deri shumë, dë shumë sësë. Me të mira, kalofshi mirë, shumë falem deri. Kënë zi porstelën, verë qënë si? Ich heiße Margarita Günther und ich bin 18 Jahre alt. Wie hat Ihnen gefallen, den Film? Mir hat es sehr gefallen, die Action-Szenen waren sehr toll. Was hat am besten gefallen? Eigentlich alles. Das war einfach die Hollywood-Szenen. Das war toll. Sind Sie auch eine Schauspielerin? Ja. Bravo. Dankeschön. Danke vielmals. Ich bin Marcel Büchi. Ich bin vom Unland Media und wir produzieren und machen auch Filme in der Ostschweiz. Wir sind momentan gerade auch an einem Kinofilm dran und ja, macht Spass. Und wie hat Ihnen gefallen, den Film da? Der war super gemacht, sehr gut, gute Dialoge. Es war sehr Hollywood-like, muss ich sagen. Kamera, Qualität, hat alles gepasst. Und Action-Szene war wirklich sehr unerwartet gewesen. Sehr gut gemacht, die Special Effect auch, top. Vielen Dank von Ihnen. Danke auch. Posa përsëllëm premierën e filmit Bodrumi, mund të na thoni përshtypjet tuaja? Po, filmi ka shumë i mirë, shumë i këndshëm, m'pëlqejnë. Por kontra që është i gjerum në Kosovë, Zvicër, me një bëgjet vogël, shumë i mirë. Dhe a mund të na thoni ndonjë pjesë të filmit që u kalon kështu që do të mbetet në memorien tuaj, një pjesë kështu më interesante? Sigurisht, patjetër. Adam Kice aty, ku ai luajti shumë autentike. Ke përmeqesh, më thonë, filmi ke shumë serioz, tragjike, po ajo pjesë edhe shumë pjesa tjera, jo vetëm një, po 3-4 pjesë kanë shumë më thonë si afër Hollywoodit. Ja, also die Filmpremiere ist sehr gelungen. Wir haben den Film jetzt angeschaut. Als Jungfilm ist das natürlich sehr interessant. Und der Film hat sehr viel Wow-Effekt gehabt. Da muss ich sagen, der Schluss vor allem, der ist perfekt gewesen. Mit der Explosion, es war so unerwartet gewesen. Und auch die Schauspieler, also man hat wirklich gemerkt, was sie fühlen im Film. Und da ist sensationell rübergekommen. Wirklich. Das leidet und Emotionen. Es war einfach genial. Dankeschön. Danke Ihnen.